Përshëndetje miq, në psalmin 40 Davidi ka shkruar: Me durim e prita Zotin, a ju përkull drejt meje e përgjërimin ma dëgjoj. Prej gropës së mundimin më nxori, prej bataku të baltës, këmbët mi vuri, mi shkë me hapat mi forcoj. Kur Davidi shkroi këto vargje, ai kishte pasur një përjetim të jashtëzakonshëm. Me shumë mundësi kishte qenë në një situatë shumë të rëndë, sa që e krahason atë me një grop shkatrimi, me baltën e moçalit nga cila nuk po dilte dot. Ndoshta ai kishte provuar që të shpëtonte prej saj, por që e pamundur. Me shumë mundësi kërkoi ndihmë edhe prej të tjerëve, por askush nuk qej aft. Përkundrazi, ai po zhytej akoma thellë më thellë drejt shkatrimit. Unë nuk e di situatën e çdo njërit prej jush, miq. Ndoshta edhe ti je duke kaluar diçka të ngjashme në jetën tënde. Një problem serioz me punën, me fëmijët, me shëndetin tënd, apo ndoshta me financat je shumë keq. Ndoshta gjendja shpirtërore është e coptuar dhe sado mundohesh që ta mbash veten, sado mundohesh të kërkosh ndihmë, ndjen që gjendja jote po përkeqësohet akoma më shumë. Por Davidi na jep një zgjidhje, një mënyrë se si mund t'ja dalësh. Ai na tregon për vojën e tij. Në gjithë të baltë ku ishte zhytur thellë më thellë, ai kupton që vetëm Zoti mund ta nxjerrte prej saj. Vetëm ai kishte fuqinë dhe aftësinë që të mund ta shpëtonte. Por ka dy gjëra që Davidi na mëson dhe që ne duhet të bëjmë dhe të kemi parasysh. Së pari, duhet t'i lutemi atij me përgjërim dhe me ngulm në mënyrë të vazhdueshme. Dhe së dyti, duhet të mësojmë që të presim me durim përgjigjen e tij. Sepse koha jon nuk është koha e Zotit. Ai ka kohën e tij ku na përgjigjet dhe përgjigja e tij është e sigurt. Nëse ti bën këto, ajo që ti do marrësh nga Perëndia e plot fuqishëm është e manishme. Davidi thotë që më nxori nga një grop shkatërimi dhe vendosi këmbët e mia mbi një shkëmb dhe i ka bërë të qëndrueshëm hapat e mi. Pra miq të dashur, ajo që Perëndia mund të bëjë me jetën tënde është e jashtëzakonshme. Ai mund të çlirojë nga shqetësimet që ti ke, nga barrën që nuk mban dot. Ai mund të nxjerrë nga mjerimi dhe jo vetëm kaq, por mund të kujdeset për hapat e tua, për jetën tënde në vazhdim, në mënyrë që ti jesh i qëndrueshëm, ti jesh i sigurt. Mjafton që ti t'i lutesh atij. Ti dorëzosh jetën tënde plotësisht dhe të kesh durim që të presësh përgjigjen e tij. Zoti ju bekoft.